Mëngjesi pasagjer, ju flet kapiteni. Ju uroj mirëseardhje në Boeing 104.6. Mos harroni, ju jeni pasagjerët normal në një bord anormal. Rregullat, nuk lejohet asgjë përveç se këpucët kishin me radhë. Gërhitjet të jenë në harmoni. Shkëmbeni të gjithë ushqimet që keni me vete si Hyrek, gjallë në frask, djath në erë. Neskafe, vaj plazhi, Letra mi gjofi kemi këtu. udhëtim të mbar. Gënajdin se dëshik. Do të bëhet me kërkës si poliglot. Futja kot, mos të pengohet njeriu që në hyrje që në fillim. Ora mirëmëngjes pa lëre këto të folura të Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi gjithëve. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes pasagerë të dashur të Radio Travel, të aeroportit të Radio Travel. Ju flet kapiteni juaj i Boeing 104.6, siç folëm dhe dje. Na keni lënë pikërisht në Stamboll. Vajza ime, qyshini, jini mirini me. Zbëhet o, qyshini, si ndjeni. Kënaqëm kapiten, ka qenë një ditë shumë e bukur. Ka qenë një ditë shumë orientale. Shumë orientale. Tash doja të thoja Gënajdin, po s'më doli. Tash nisë Gënajdin. Nuk bëhet, nuk është kaq e thjeshtë. Bëhet çfarë prova kapiten, ti e di shumë mirë këtë. Duhet të përgatitet, njeriu duhet të përgatitet. Mirëmëngjes Ermela dashur. Mirëmëngjes kapiten. Sepse të shoh shumë solare sot, ha, se di pse, është e çuditshme. Nga Stambolli pra. Ashtu? Po. Mos është ka që ke pasur mundësinë që të bësh kështu pasardhëllëqe sa të duash. Po. Me të gjitha çantat që ke dashur, me të gjitha me tapetet, me tapeterat, me shajet gjitha, që janë atje. Shumë orientale po më duket kjo sot. Mirëmëngjes moj. Mirëmëngjesi kapiten. Po si jeni? Po mirë. Ha. Ja, në Stamboll. Qyshu Nuk gëlli? lash çaj papir, kafe papir. Kulat pa ngrënë. Po hollon gjakun, ha? Po. Ç'u bën? Po bëj trajtim. Po trajtim kundër trashjes së gjakut. Mirëmëngjes të gjithë pasagerëve tanë të dashur të cilët janë me ne për të udhëtuar për Stamboll, sepse Stambolli është madh mjaftueshëm sa të udhëtosh edhe me avion, pse jo? Dhe sigurisht nuk do të jetë destinacioni i vetëm i ditës së sotme Stambolli. Do të kemi dhe destinacione të tjera për të cilat do të flasim në vazhdim, do të kemi të ftuar të cilët do të na thonë ndonjë informacion për sa i përket Turqisë në veçantë, por sigurisht do na tregojnë gjëra të cilat ju duhet i dini për sa i përket juve që keni ngelur andaj në Tiranë, se ne që kemi ikur te kemi punë të tjera. Dhe sigurisht do të kemi të gjitha informacionet e tjera që do t'ju duhen në pikë të mëngjesit, por mbi të gjitha do të kemi muzikë dhe pafund muzikë e cila do na vijë sigurisht nga gishtat e ëmbël plot pasion të kullës, së vrojtimit. What is love? Baby don't hurt me. Që kemi shumë 80s ose shqiptëri 80-ta me muzikën sot. Se na habite thash për çfarë po flisje. Për muzikë. Ishim me Hathaway dhe Baby Don't Hurt Me e kanë si e ka. Kështu besoj. What is love është still the Jo, Converse. Baby don't hurt me. What is love? Lëre kështu siç duam. Dakor. Është film me Raul Bovën pra. Film me Raul Bovën. E mat me film tjetra, jo me. Ka luajt Raul Bova një film ku kjo këngë është soundtrack. Po. Raul Bova është italian apo jo? Çka ka pa? Po është. Çuditshme. Unë nuk kam parë vjetër. Mbledhim Mendjen. Intelektin ku e kemi. Atëherë, shkojmë tek tema e ditës së sotme, e cila është goxha pikante. Shumë pikante. Kujdes. Pum. Përshkruaje gjendjen e portofolit tënd me një titull këngë është tema sot. Mundohemi të jemi pak humoristik ndonjëherë, kemi pak sens humori këtu në Boeing. Ashtu. Ju besim për gjendjen e portofolit, pra gjendjen ekonomike, që ndoshta pjesa më e madhe do të thonë që janë mirë, kështu që besoj do kenë një titull ekzotik në mendje, Mbaste. Sepse në fund të fundit kur mendon është fillimi i muajit. Njerëzit i kanë marrë rrogat, janë duke bërë shpenzimet e para, nuk ka kaluar viti i ri akoma, sepse për viti i ri. Aty shkundemi. Domethënë kupton apo jo? Kështu që ju do të na dërgoni se s'bën mesazhet tuaja në numrin ton telefonit 069 4103. Çupa keni ndonjë koment ju në lidhje me këtë temë? Po. Tani un jam midis po të jemi bashkë ne të dy. Do të na shikojnë me zili. Dhe asaj tjetrës s'kena me u pa mo bashk. S'kena me u pa mo. Po që në fillim të muajit ti çfarë?
Po në përgjithësi gjithë jetën. Gjithë jetën, e mirë, është. Gjithë jetën në përgjithësi, domethënë. Na ka bo ves mi motra, na ka bo ves. Nuk durojmë më. Ky është versioni, janë femra të tilla. Ju lagja ne Ne me muzikën. online. E ke parasysh dikur përdorni shprehjen mos ia thy turit portofolit. Tani nuk e shohim pas kemi shprehje, po përdorur pra. shprehje, Se pas kam dëgjuar Se keni ndonjëherë. provuar ju? Jo, Se keni përdorur këtë? Jo. Edhe me 5 vjeçën mos ia thy turit gjithë 5 vjeçës? E keni përdorur ju këtu? Ju Tiranës. E pra, po ne ja bën xhit jo pra. Tiranës Ne ja bën xhit, nuk e kena përdorur, më Ne vjen ja keq. shynim turit kurse tash nuk e shohim fare, domethënë portofolin është ajo karta të mërshme, nuk e sheh fare se ikin. Se merr vesh, ë? Fluturoj. Vetëm kur e gjen vetëm duke marr borxh shoqënisë. Bukur fort, pra kuptohet edhe një herë. Tema e ditës së sotme ju kërkon, ju bën një ftesë, ju inviton të na përshkruani gjendjen e portofolit tuaj me një titull këngë. Kapiteni dashur, do më tregosh ndonjë gjë rreth historisë së qytetit ku kemi kaluar gjithë ditë natën? Sigurisht, le të bëjmë një hyrje të voçkël, të trokasim në derë dhe të hymë si njerëz. Po pra. Dhe të themi gynajdin. Gynajdin. Që e gjetëm. Abi nuk harrohet Tamam, Abi. tamam. O të shikër e dërëm, të shikër. Po këtë çe patë. Kjo është kështu, faleminderit. Okej. Po Abin e kanë kështu si as të këtë fjalës këta. Sa herë që ka më mbështesin aty. Tani Turqia. Është sigurisht një nga krye ekonomitë e botës dhe një pjesë e madhe e ekonomisë e kësaj fuqie të Turqisë sigurisht vjen nga Stambolli. Përkundër asaj që mendohet në përfytyrimet e njerëzve, në paragjykimet e njerëzve, Stambolli nuk është kryeqyteti i Turqisë. Është në fakt qendra më e madhe ekonomike, kulturore, qendra historike më e madhe e Turqisë dhe një pjesë e madhe e ekonomisë së Turqisë dhe njerë vjen pikërisht këtu. Dhe në fakt jetojnë në qytetin e Stambollit diku tek rreth 15 milion njerëz. Wow. Do më thënë, Normale, imagjino prandaj 15 Tirana bashk. I thon kësaj. Pikërisht 3/4 e popullsisë jetojnë në pjesën e Azisë, që është dhe në fakt pjesa e si ta themi urbane ose pjesa më pak e zhvilluar le të themi e Turqisë. Është në fakt një qytet i cili shtrihet në 2 kontinente dhe bashkohet me disa ura. Në fakt për ura do flasim pak më vonë sepse janë një nga rrjetet më të mëdha, kanë qenë rankuar në fakt botërisht si ndërmarrje të inxhinierisë më të mëdha. Ku ka inxhinieri, ku ka teknologji, kapiteni ti errën syt. Po direkt. Nuk shoh më. Nuk shef më fare. Si ka mos kaloj aty në dece. Ai që kjo aty, mos preki ujin. Po mos e prek ujin. Dhe ai dashuron ujin. Jam kështu si me diabet për këtë punë. Kupton, a ekziston një diabet inxhinierie? Ja kështu jam unë. Dhe në fakt Stambolli ka qenë një kryeqendër për goxha kohës sepse në fakt që në kohën e romakëve ajo bëri lidhjen midis botës së vjetër dhe botës së re të asaj kohe, pra midis Egjiptit dhe perandorisë romake dhe është quajtur në disa emra dhe konkretisht është quajtur Bizantinium gjatë periudhës bizante, Konstantinopoja dhe besojnë ose jo është quajtur dhe New Rome ose Roma e re. Wow, këtë nuk e dija tani. Dhe pastaj në 1450 diçkan erdhën në Turqi të cilët e bën zap të gjithë gjë në dorë. Absolutisht dhe vazhduan të jepnin rëndësinë në cila i përkonte, sepse në fakt pozicioni gjeografik, duke qenë se ndodhet në një ngushticë shumë të rëndësishme për tregtinë, e ka bërë Stambollin të jetë ai që vazhdon të jetë edhe sot e kësaj dite. Dhe kaq ç'tu them tjetër. Mjafton i dashur kapiten. Është në fakt sipas të statistikave vendi i 5 më i vizituar në botë. Wow. Ka pasur një rekord turistësh diku tek 15 milion në 2015-ën, që është goxha shifër e lartë, gjë që e bëri që vitin tjetër të quhej dhe capital of the world, po të quhej cultural point, sepse Europa ka gjithmonë një kryeqytet të kulturës. Këtë vit ishte Matera në Itali. Dhe në 2015-ën ka qenë, po e ke parasysh Materën? Do t'rregoj kur shkojmë në Itali do ta tregoj sa bukur është. Po duhet ma tregosh. Në 2015-ën ka qenë Stambolli. Kapiten, ekziston një legjend kur shkon në Stamboll që mban radhën për të hyrë për shembull në Topkapi apo në Se ka shumë radhë ka, ëh? Ka të mërsi shumë radhë. Ashtu, dhe po 15 milion vizitorë, turista, po. thonin që një djalë ishte në gjimnaz kur po mbante radhën. Dhe kur erdhi momenti që të futeshe, kishte hyrë në fakultetin ishte diplomuar. Ishte bërë master. Bukur. Ku e kishte marrë diplomën te Kristali? Jo. Jo. Po e qartë. Ishte bërë një doktor. Pastaj tentoi të ikte nga
Topkapia tek kisha. Te Haxhi Sofia. Po. Bukur. Dhe aty nuk u kthye dot më. Pse? Do të thënë ngelin Donin pension aty. për gjithmonë. Rrosën aty në kishë po thua. Sa bukur. Ja dhe një informacion shumë kështu, si thoni ti, Shumë pikant. jo pikant, shumë kështu për poshtë. Shumë në të, Shumë në të e kishe këtë informacion. Atë njerëzit duhet kuptojnë që kur të shkojnë në Stamboll që të shohin, duhet ikin herët, mos ikni vonë, mos u vononi në për kafe. Stërvisin këmbët dhe më the. Sepse do ngeleni në përradha. Qose keni vënë re në fakt ju që po na ndiqni nga TV-ja, keni disa materiale për sa i përket qytetit të bukur të Stambollit që Kulla po ju shoqëron tani. Ndërkohë që kam përshtypjen se Kulla është momenti të na shoqërojë me muzikë dhe pastaj rikthehemi se kemi pafund gjëra për të folur për Stambollin. Ishte Tones and I me Dance Monkey. Vajza është vetëm 26 vjeç, kapiten. 26 vjeç. Dhe ka korrur një sukses të jashtëzakonshëm me këtë super hitin që sapo dëgjuam. Tony Watson quhet dhe është nga Australia. Nga Australia. Australian. E di pse më pëlqen kjo mua? Më thuaj. Se atë bluzën që ka vesh aty e kam pasur një herë. Atë Unë kam bluzën e pas metalik. pantallonat. Ato pantallonat me kuadrate janë nga koleksioni Vansit. Nëse. Dgjoj, unë mendoj se ne jemi në Stamboll dhe nuk mendojnë fare për ata njerëz që janë në Tiranë, po ata duan ta dinë si do jetë koha, a duhet marrin çadër, a nuk duhet ta marrin, si duhet të vishen, të thash. Pasagerë të dashur ju që jeni akoma në Tiranë dhe se keni ndarë mendjen të vini apo jo në Stamboll, merrni vesh se ç'do të bëhet me motin sot. Tani, temperatura maksimale do shkoj 13 gradë. Kjo nuk është maksimale. Kjo është, ka shumë të drejtë. Bashkohem me opinionin e bashkëfolëses. Më vjen të qesh një çaj. Nga të gjitha këto temperaturat e ulta rreth rrotull, është më mirë aq mund të bëjmë. Okej. 13 gradë do jetë temperatura maksimale dhe 5 gradë do jetë ajo minimale. Vdiqëm, kaq ishte, mbaruam. Kjo nuk është. Tani sipas parashikimit tim për shiun, sipas parashikimit tim, sipas programit që shikoj unë, që s'merrem vesh tani. Jo ti thuaj më doli në ëndër brëm. Ka pa filxhan mbron, po le. Dita do të jetë gri. E pra, gri po do ketë shi, do ketë shi dhe shi ta marrin. Do ketë shi, sepse përqindja maksimale për sa i përket shiut shkon deri në 41%. Dëgjoj kështu. Do të thotë, sipas asaj që un jam mësuar, historia ka treguar që kur është 41% mundet të mos bjerë shi. Tash dëgjoj këtu. Atëherë nuk të bjerë. Shoqja Amorinaj, do mbash përgjegjësi për to që thua. Kthe përgjigje byros si janë këto se s'marrin vesh, mos bëjmë sikur ti. Kthe përgjigje. Do ket apo s'do ket shi? Po kështu siç më dhe ti. Se do japësh kafen të gjithëve këtu pasaj. Se ka të drejtë njerëzia të thotë, më tha zonjusha Ina Amorinaj që s'do ket shi, del jashtë i biri botës, shkund breket shejtani. Plevitoset, ngjë bashkuar në punë. Ha. Ç'është kjo shprehje? Shkund breket shejtani. Ku diun ata nga Vlora pyet, ata andej kanë. Andej është. Se ne nuk e duket shejtani, pas ka brek. Dhe i shkund ka disa herë dhe ne jo të Victoria's Secret. Nuk e di nga i ka. Atë nuk e di ti se mund të jenë dhe Calvin Klein firma kapiten. Ashtu i cingërroi këtu në zemër kësaj. Sa ju ndezia. Sa përmendi konceptin shopping pa e thënë fare fjalën shopping, po thjesht kështu si fenomen, një gjë të vogël përmendam. Bukur, pra morëm vesh, me sa duket dita do të jetë super gri, vjeshta me sa duket edhe pak iku ose për të mos thënë tani janë ato dimri të jetës time. Aron, nuk e di. Mbaron fare. Pa frym më lë. Pse? Të thotë regjizori bëj sikur i shkruan mesazh të dashurit dhe ç'bën ti hap Windows Excelin. E tmerrshme. Ç'përdoret për bilance, për llogarira, për gjëra dhe ti i shkruan I miss you tjetrit. Mund të ishte edhe në makinë llogaritse, kështu që jemi mirë. Mirë deri këtu. Jemi shumë mirë deri këtu. Sa nuk kemi parë, çfarë nuk na shohin syt domethënë. Sot kemi një showbiz të trish. E ke vënë si e merr vëmendjen? Jem gazer me da herë. Ne shoh freksionin pasaj jesën. Vazhdoj dashur. Kemi një lajm shumë të hidhur për të gjithë fansat e Roxette. Sepse ka vdekur këngëtarja Mary Fredrickson ose Maria Mary, varet se si Mary. Dhe është Roxette. Është njohur me emrin Roxette. Roxette, grupi Roxette. Ka vdekur në moshën 61 vjeçare, por duhet të themi që në 2002-shi. Po 61 nuk ka qenë shumë. Jo, nuk është shumë. Është re. Jo, më është re. Përpara shumë vitesh është diagnostikuar me tumor në tru dhe ka mbijetuar deri tani dhe
Dje u dha lajmi I trisht nga familja e saj. Me sa duket e pas ka humbur luftën pra. Po, por duhet themi që ky grup është ka dalë për herë të parë, domethënë në vitin 1987. Po, u bërë shumë, filloi fama dhe imagjino domethënë në 87-ën, unë isha 2 vjeç. Kur doli. Kurse unë isha fare te imata akoma. Edhe unë. E kemi dëgjuar gjatë gjithë kohës dhe na vjen shumë keq për dëgjotare. Ka lënë një trashëgimi muzikore të jashtëzakonshme, ka lënë një vul në gjithë historinë e muzikës botërore. Absolutisht. Është një ndër grupe që ka sjell një lloj soft rocku, ore më fal. Balad rocku. Unë nuk e dia, fal. Sepse unë jam shumë fan se Roxette është grupi. Ishte kjo zonjusha. Jo, kjo e ka emrin Mary. Se unë thash ka vdek Roxette, mendova. Jo, e kuptova kur the ka vdek Roxette, sepse bëj fjalë për solisten, sepse gjithë pretendojnë se solistja quhet Roxette. Kështu mendova. Është e njohur për sidomos për hitet e saj si Listen to Your Heart. It Must Have Been Love. It Must Have Been Love. Domethënë ka disa albume. Sepse në imazhin tim për shembull ngelet gjithmonë filmi Pretty Woman që mbulohet nga muzika e Roxette. Urdhë, ka pasur soundtrack. Ka qenë soundtrack zyrtar për kolon zanore disa filmave. Në disa vende, domethënë, dhe është, po ju them, ka sjell një risi në të gjithë muzikën rock botërore. Dhe do ngelet si muzikologja Morinaj për këtë lloj prurje. Si muzikologi, unë I përkrah të gjitha prurjet e reja në disa rryma të caktuara. Kryesisht në muzikën rock, sepse rocku duke qenë se është goxha agresiv vetë si muzikë dhe të shtyn që të shprehësh çdo gjë që ke brenda. Absolutisht. Prandaj është ndër të preferuarat e mia. I ka lejuar të gjithë muzikantëve që kanë dashur të eksperimentojnë në këtë lloj fushë që të jenë shumë origjinal. Duke qenë se jemi në vitet 80, sigurisht që vitet 80 nga njerëzia vërdall mbahet si vitet e arta të muzikës, çdo gjë që lindte në ato vite I bie, ka lënë trashëgimi, ka mbjell far, ka bër muzikë në fund të fundit, sepse ti nuk merresh me videoklipin, ti nuk merresh me sa I bukur apo e bukur është shoqja në fjalë. Ti merresh me muzikën dhe kaq. Në atë kohë kur të blije një koncert, një bilet koncerti për Red Hot Chili Peppers nuk kushtonte më shumë se sa $3. Por ajo është bërë me një bilbil. Ajo është e bërë me një bilbil nga ai është marrë aty policit të 21-shit. Ose arbitrit që ngri gjithmonë aty. Bukur. Ose arbitrit që ngri dru te ndeshja më e fundit të shqiptarëve. Ju lutem më iluminoni sepse shkova u futa brenda e pash dhe nuk e di se si I thon Haxhi Sofia apo Hagia Sofia. Ti thirrë si të duash, mjafton. Haxhi nuk I thon njerë. Kjo është pak por e sigurt. Nuk jam shumë e sigurt nëse nuk I thon. Nuk e më 069 4103 na çoni mesazhin tuaj na provoni. Jo vetëm për temën. Ashtu, na thoni e kemi saktë apo e kemi gabim? Ta marrim vesh njëherë mirë. Haxhi Sofia apo Hagia Sofia. Ashtu. Tani vazhdo fal. Gjithsesi ishte një ndër vendet më të mrekullueshme që kam parë ndonjëherë. Ashtu. Kishte qenë kish për 916 vjet me radhë dhe me një kërkesë të Sultan Mehmetit ishte konvertuar në një xhami dhe ka rreth 482 vite që vazhdon të jetë xhami. Ka qenë xhami pas kishës. Pra I bie të jetë 1300 ca vjeçare. Dhe dhe që nga 1935 u konvertua në një muze. Dhe të gjithë njerëzit tashmë mund të futen të shohin kjo muzika në tela. Të lëviz koka vet. Mund të shohin mozaikët, mund të shohin kaligrafit, mund të shohin mund të ndjejnë atë energjinë, atë atmosferën e mrekullueshme që ishte aty brenda. Është fjalë si njësoj si ne, që jeton krishtërimi dhe muslimanizmi, Po, bashkëtesë fetare. Në këtë rast jo dhe aq. Janë të dyja, domethënë janë mozaikët, janë edhe shkrimet. Po tani kur është bërë si bie më jo kish por xhami kur është bërë xhami ti je bindur që fresket kristiane nuk janë ruajtur më sepse vetë feja muslimane nuk lejon që ti të riprodhosh fytyrën ose shëmbulltyrën e njeriu. Por gjithsesi domethënë duhet thënë që nga 1935 është bërë muze dhe kjo është më e rëndësishme që tashmë secili mund të shkojë të futet dhe të shohë gjithë historinë e kësaj ndërtese mijëvjeçare siç e thotë vetë dashur kapiten. Në fundit ngelet një kryevepër arkitekture. Ngelet një kryevepër dhe është një ndër vendet më të vizituara në botë. Ta besoj. Një ndër ndërtesat më të veçanta dhe më të vizituara në gjithë botën. Kështu që
sido që të quhet. Haxhi Sofia apo Hagia Sofia, mos e lini pa parë. Domethënë shkon njeriu në Stamboll dhe kthehet turk, se aq gjatë pret në radh sa dalin mustaqet. Edhe ju gravi ju dalin mustaqet, jo vetëm ne. Gjithë. Bukur fort. Ky është një nga vendet hotspotet, pikat e nxehta, pikat kyç, që njeriu do të shkojë dhe do të vizitojë në rast se shkon në Stamboll. Jemi rikthyer përsëri në Boeing 100. Riri, wow, si Rana. E bëjmë kështu me ndarje 100. 4.6. Bëjmë mua, urdhëro, bëj. 100. E 4.6. Jemi në Radio Travel dhe flasim në fakt për atmosferën, sigurisht atmosferën festive, po njerëz do t'i erdhi, e ketë dera. Moj, sa është data sot? 11? 11 dhjetori dashur. Gjithë dita. Iku 2019. Iku, hym 2020. Po ikën dhe si ka erdhi dhe po ikën pa e marrë vesh njëri. Ja si ne që ikim dhe u rikthyen për të ikur. Dhe në fakt, ajo që duhet diskutuar në fund fare është sigurisht që ti jesh sa më afër, ti jesh me familjen tënde dhe ky është thelbi. Por nga ana tjetër njerëzit kanë gjithsesi tendencën që të bëjnë gjëra të veçanta për vitiriun, për vitiriun. Mos më pëlqen shumë ta them për vitiriun. Për Krishtlindjet dhe sigurisht që mundohen që të bëjnë sa pushime, ndoshta të shkojnë diku, të udhëtojnë, por jo gjithmonë ta lejon aspekti ekonomik. Me qira fjala, sot ju pyesin për portofolin, për shkruaj gjendën e portofolit tënd me një titull këngë. Sot prisja ku donte të dilte dhe ajo i prapte portofolin, nuk ka mundësi. Sepse ky lajm që do të dëgjosh do të lërsh pa mend, domethënë. Ka kompani të cilat sigurisht mund të japin bonuse. Për punëtorët e tyre. Ka kompani të cilat japin rrogën e 13. Janë këto si kanë emra ato kompanitë? Ka boll kompani që bëjnë të shtetje, bën të. Që të nisim ndonjë email. Në administrat do të futesh. Dhe sigurisht që në Republikën tonë kësaj radhe kjo nuk mund ndodh sepse sigurisht jemi në situatë goxha të vështirë për viktimat e tërmetit, por ajo që ka ndodhur është që në United States of America, oh my gosh, në Maryland, atje ku gjithçka ndodh. Ashtu? Në tokën e mrekullive, bosi ose shefi i tyre ka shkuar në mbledhje, ka bërë një mbledhje me shumë konstruktive me punëtorët e tij, me rreth 200 punëtorët e tij dhe ju ka thënë që shikoni, kam vendosur që t'ju bëj ca dhurata për këtë vitëri. Ke parasysh që ti merr një shport me dhurata që është ajo panetone, këto gjëra kështu. Nuk i ka dhënë këtë, nuk ka dhënë këtë gjë me spumante me kështu, këtë kutim, po i ka dhënë një bonus prej $8 milion. Just in case. Unë ngela pa fjalë. $8 milion të ndara mes 200 punëtorëve dhe i ka thënë bëni ç'të doni me këto lek. Wow. Ka pasur, nuk ishte ku t'i çonte. Bossi nuk ishte ku t'i çonte. Jo, i biri botës ka thënë, më mirë t'i jap këtyre njerëzve sa lekë dhe të ndjehen të vlerësuar dhe të më punojnë vërtet për mua, se sa ti shtrydh. Të lutem ma gjej një çik emrin e zotrisë. E këtij zotrisë po jeta zotrisë një mix se sa një çiftiga po se ka të bëjë kjo ka lidhje me gjithçka. Me çdo gjë, me çfarë të duash ti. Zotria e ka mbledhur pra edhe një herë në një dark Krishtlindjesh dhe në fund fare ka thënë shiko se secili prej jush do të marrë diku tek $38,000 bonus për këtë vit vetëm. Kupton apo jo se këtë? E kupton se këtë? Atë lotarinë amerikane kur do të aplikojnë? Mbaroi, iku këtë vit. Viti tjetër. Po nëse nuk je nga Korça, Ermela mos u mundo. Mos u mundo fare. Se i bie gjithmonë atyre që nuk e duan, e kupton? Po të shkoj unë për shembull që nuk dua të shkoj në Amerikë, mbie. Dhe unë prandaj se bëj. Ermel dëgjoj. Unë jam nga Korça për shembull. Po deshe, bëjmë ne kështu. Celebrim shumë the thash. Ua, çfarë propozimi. Ua, për marrë. Vendoseni, kupton? Çfarë propozimi. Nuk është se du shumë lek. Kupton? Në 38,000 € si ky duhet. Po. Kulla. Jam nxjerr fitimin, jam nga Korça. Jam nga Korça, të betohem. U fute. Ha. Se prandaj janë të zgjuar turqit për tregti. Ha. Nuk del më. Nuk del dot më. Po pikërisht pra. Nuk ka dalje në mezori gjën dalje. Pikërisht që është gjigant apo jo. Ka 60 rrugë. Urdhë. Urdhë, të lutem, ti më thua mua nuk ka në. Mbulon rreth 60 rrugë. Nuk hyn në shihet e mia, kapiten. Tapete, florigja. Po më çfarë do ti? Do kështu çantra, do firma. Po i kam i dha ty firma i ka. Po jo pra i do kështu të në vitrinë si Gucci. Jo, janë fake ato firmat. Shën si kam ja, e ka atë logon Gucci aty për shkak. Merret del rrugëve të Tiranës me atë. Që të ndrisin syt janë vetëm ato dyqanet me florinë.
Ka shihet të larta, goca më shumë lart. Po mund të bësh një blerje, po nuk është se ka lidhje me shijen, më Po jo. me çfarë ka të bëj? Ke bën një blerje të një Ka bën varse portofolin? dhe e shet këtu në Shqipëri më shumë lekë. A thua? Se atje mund të bësh pazar. Se kemi na që ekonomisa të blejmë ne. Gjë atje gjëja më e bukur që më pëlqeu janë erzat. Unë i dashuroj erzat dhe atje kishte pafund erza. Domethënë kaluam në 5000 dyqane që ishin në total në gjithë Grand Bazar. Dhe ndaloj në secilin prej tyre dhe bleu vetëm në 3-4 prej tyre. Sa vjet keni që jetoni në Grand Bazar, më që pasi kalu në secilin prej tyre. Po do bën Ermela, 5000 dyqane do shifte një nga një. Dhe duke bë pazar në secilin. Absolutisht. Dhe duke bërë të vajtjardhjen, jo po ti s'ma dhe me 5 më pak, imagjinoje tash sa kohë kemi lënë atë. Por gjëja më e bukur në Stamboll që i vë vulën është akullorja. Që të duhet gjysmore për ta marrë, kanë atë lojën e famshme me akullore, por duhet thënë që akullorja në Turqi është shumë e veçantë. Për të cilën i thash të lutem mos ma bëj mua këtë lojë. Bëj me Ermela këtë lojë. Se nga që dolim aty te ushqimi, te ato gjërat e mia të preferuara. Ashtu ë. Po në fakt edhe street foodin e kanë goxha të zhvilluar. Kanë një bukë me patate me kështu. Kanë kebabat, kanë shish kebabat dhe gjithë mënyra se si ata e trajtojnë mishin. Nisra pafund. Ja, si këtu te ne, që dalin këto Kallamoqi. Në fakt, dhe një pjesë tjetër shumë e rëndësishme që unë dua të flas, për të cilën dua të flas shkurtimisht fare, është pikërisht ura e Bosforit, sepse është një urë e cila bashkon absolutisht. Por është romantike, është një kryevepër inxhinierike, më kupton ti se ç'është. Po është romantike. Kur e kanë bërë në fillim ka qenë e 5-ta urë më gjatë në botë, tani është 33-ta, po çon si ka kjo, sepse kanë kaluar goxha vjet, kur e mendon ai ka filluar që në 80 can për të ndërtuar. Dhe po ta kesh vënë re, urat vetëm vazhdojnë zgjaten me kalimin e viteve. Sigurisht. Dhe është ura e Bosforit ajo që ka një gjatësi prej 1500 metra, një gjerësi prej 33 metrash dhe një lartësi prej 165 metra. Vajzat dashura e kuptoni se për çfarë bëhet fjala. Kjo tashmë janë 3 ura që lidhin pikërisht dy kontinente, pra kontinentin europian me atë aziatik. Ajo e treta e fundit e bërë tani është më e gjata sepse është diku tek 2000 diçka metra e gjatë. Do të thonë ti do të shkosh nga vendi ku je në kontinentin tjetër, thjesht kalon një urë me makinë. Me makinë, me autobus, me tram, me metro, ndoshta kanë integruar dhe metron, atë nuk e di. Nuk ja kanë integruar. Ne interlosën që janë që teknologjia dhe çdo gjë evolon në Turqi. Ne nuk na duhen këto mjete se kemi avionin ton. Ne kemi avionin ton, po gjithsesi edhe kur shkojmë të ham kebab, tak, e parkojmë si për tregut aty, ham kebabin, ikim në shtëpi. Pse hyma? Lidhim mendjen. Shumë firifiu që kemi sot në fakt, por le të i japim pakës ndihmë dhe atyre të cilët nuk kanë vendosur që të vinë në Stamboll me ne, por po ju nxjihet jeta në trafikun e tmerrshëm të Tiranës në fakt. Sepse po e kuptuat shumë mirë, do të flasim për trafikun dhe për gjendjen e tij sot. Si është more kapiten? Nuk e di për sot, por dje ka qenë një tmerr i vërtet. Sot do jetë pak më lirshëm se s'ka shi. Si ma? Nuk ka shi, thot Ermela. Se ndamne që s'do ketë shi. Unë ship flas. Nga kush planet erdhi këtë? E ndam që domethënë përfundimisht nuk do ketë shi. Jo, nuk do ketë. Okej. Do se tani për momentin nuk ka, domethënë. Se kemi një cep dritare që shohim çfarë bëhet. Ka rëndësi. Atëherë, njerëz të dashur, me sa duket situata e trafikut, situata aktuale e trafikut, ka bllokuar krejt zonën e Laprakës ose më saktë. Sa mirë që nga. Në fakt rreth rrotullimi i doganës si gjithmonë ngjelet një problem dhe në fakt aksi ose korsia e daljes nga qyteti i Tiranës, pra krejt zona e segmentit të Astirit që nga totalisht e bllokuar, edhe rruga e Laprakës Dritan Hoxha pas ka probleme në të dyja ekstremet në hyrje dhe në dalje të kësaj rruge. Pastaj sa i përket zogut të zi që nga një 4 hura vërtet, më falni për sinqeritetin dhe për fjalën popullore, sepse edhe i gjithë aksi kryqëzimi 21 dhjetorit edhe ky është goxha intens, por edhe sensi i daljes nga 21 dhjetori për tek zogu i zi goxha e rënduar, ndërkohë që korsia tjetër, krahu tjetër që nga më i lirshëm.
rruga e daljes nga stacioni i trenit tek Zogu i Zi, që nga dhe kjo goxha e rënduar, njëkohësisht Don Bosco që ka rënduar, pjesa lindore edhe një herë rithemi që vazhdon të ngjelet një problem në qytetin e Tiranës, pra po flas për rrugën e barrikadave, rrugën e Dibrës, rrugën e Elbasanit dhe gjithë zona përgjatë që të çon për gjatë drejt kompleksit spitalor Nën Tereza. E di çfarë më pëlqen shumë te kapiteni? Sepse kalon nga fjala katrahur në fjalën intense. Të lutem, kemi një vokabular goxha të gjerë. Normale që do jenë këto probleme, kapiten, se si të futesh katërshe me makinë në një rrugë që është vetëm një, me një drejtim të vetëm. Dhe kështu do ka ta ndisen të gjithë. E ke parasysh tu hyn makina dhe të futet ke furra bukës. Ti je tu porosit, mi bëhet 2 simite, të lutem, tak del tjetri nga kthera makinës. Mos e hapa ti, më jep mos e duan ato 2 simite të fundit. Se pastaj shkon i bie se ka për të shkuar në punë. Ndërkohë që çuditshëm mjaftueshëm bulevardi Bajram Surri që ka i lirshëm, njëkohësisht dhe zona e bllokut pas ka segmente trafiku, por që kryesisht pjesa më e madhe është e lirshme. Sepse në blok nuk punojnë kaq herët. Po pra, është shumë herët për të vajtur në ke blloki. Sepse tani sapo kanë bërë atë jogun. Shifejmë që nga ora 10 se çfarë. Aty hajde flasim. Në orën 10 do flasim sigurisht për të. Më vjen i natë që nuk e kemi emisionin mas dite ose në darkë, që ta shohësh mirë që është vetëm e kuqe është vetëm zona e bllokut. Mirë, po ç'ke dimi? Do të punosh te mas dite ti? Jo. Do të vish në darkë. Do të bën darkë. Për vete. Por do më bëj gjithë natën. Nga ora 12 deri në 7. Pastaj 7:00. A mund të bëj një raportim? E zgjidhim me këtë. Ecim përpara, shkojmë te kënga e radhës, ju vazhdoni të jeni në Boeing 104.6. Ndërkohë që ne ju kemi pyetur për temën e ditës së sotme, përshkruaje gjendjen e portofolit tënd me një titull këngë. Për ju për sa i përket temës, ha? Ciao. U bu minone ç'pona dhe në kaptina. Qyqajna, që në fillim të muajit kështu ti me kështu gjendjes. Ti që je në fillim të muajit, më thuaj një këngë që përshkruan portofolin tënd, të lutem. Një këngë që do më kujtua. Afro, largo, esh. Kush ka pasur këtë? Nesti? S-T-I-N-E. Më duket se jam e sigurt, po. Afrohem largohesh pra si ka qenë ajo. Kështu ka qenë? Ose për shembull, duke u nisur nga repertori që po propozon ti, ishte ti që më dhurove dashuri. Ishte ti që më dhurove Ta rregulloj pak situatën, mund të përmendim edhe këngën e Elvanës, për shembull, Leila. Ta rregullojmë çik se. Kurse un tamam do e përshkruaj me sa të komdash mi të Elen, pjesën tjetër se e kuptuat. Urdhoja dhe Kulla na vjen me reagimin e saj, thonë me këngën s'kena me opamo bashk, kështu që çunat me sa duket i paskan. Për çfarë të shihesh, nuk duhet të shohësh fare, kur them që nuk duhet të shohësh fare. Se stërin në punë. Çunat te Kullës i paskan lënë çunat në ato lekët në shisha, çunat i paskan lënë çunat. I paskan lënë lekët në shisha që në fillim. Ecim përpara. Jemi me informacione për sa i përket Stambollit? Apo jo? Po, i dashur kapiten. E dashur, po. Si mund të lejmë lekët në Stamboll? Dëgjon, në fakt. Përveç se në pazaret e Ermelës. Ashtu. Ka oferta të papara, nuk është se është edhe aq shtrenjtë. Edhe çmimet nuk janë shumë të shtrenjta. Bukur. Është kur thyen ato lekët atje, nuk të bien aq shtrenjtë. Për informacion me që isha. Çfarë thënë atë nuk të bien ashtu. Domethënë, pse një sekondë tash. Turqia nuk është niveli i jetesës aq i lartë, domethënë po. Ka vende, po flasim për Stambollin. Stambolli është goxha i zhvilluar, besoj se duhet të ketë. Në Stamboll një hotel për shembull me 3 yje, që është shumë i mirë. Okej. Dhe për sa i gjen këtë hotelin me 3 yje? Në Shqipëri aty te 5 yjet. I gjen me çmime shumë të mira. Dëgjoj. 20 euro, 30 euro. S'ka lidhje se në shifrat konkrete ajo nuk i di se ja paguan kompania fluturimit e para. Mirë, po prandaj e di se nuk e di se më na i paguajnë, kështu që njeriu shkon edhe individualisht, por Turqia mbahet për hotele shumë luksoze. Ashtu ëh. Ka për të gjitha shtresat mendoj. Po. Për shembull ti e pe këtë Galata Tower? Unë e kisha mendjen te shisha, te ushqimit, e tmerrshme. Ishte një mrekulli, domethënë, kishte bare, është pothuajse në matje me kate, mund të shkoj deri në 9 kate. Është fantastike dhe është Ulla e Gallatës. Po. E Gallatës. Është shumë gallat. Dhe nga maja e saj mund të shohësh ke një pamje të mrekullueshme, breathtaking. Oh my god. Që ta merr frymën. Si i thon breathtaking turqisht? E lëm fare. Për të gjithë qytetin ishte një mrekulli, domethënë, dhe kishte pube, night clubs, bare,
ishte një sensacion dhe ishim mbledhur kaq shumë. Ky është kështu si epiqendra e zbavitjes jetës së natës së Turqisë? Jo vetëm. Po unë nga pas kam qenë tërnatën dje. Jo, nuk është epiqendra, po është një vend nga maja të cilit ti mund të shohësh në pëllum të dorës gjysmën e a më shumë të qytetit. Po gjysmën, okay, se është gjithë qyteti i madh, mos harroj që është 32 kontinente. Pikërisht, po një pjesë të madhe të tij është nga maja e kësaj kullës dhe ishte fantastike. Amazing! Vazhdojmë pra të jemi në Stamboll me gjithë orientalitetin që Stambolli të paraqet. Ndërkohë që kam përshtypjen se është momenti që të shkëputemi për pakës muzikë, sepse pas pak do shkojmë që të marrim peng një të ftuar i cili do të na flasë në fakt për kulturë, ndoshta edhe pak për atë turke, për cilën dhe ne vetë personalisht do flasim, por djali ka ardhur këtu që na flasë për kulturën e Tiranës, se duhet di dhe Tirana se ç'bëhet. Artistikisht. Po nuk e kam hasur, nuk e di nëse vutër edhe juve. Ishte që ti mund të prenotoje, mund të zije vend në një familje lokale, vendase, dem babaden turke, me të cilët mund të darkoje, të bisedoje për traditat, për kulturën, për gjuhën, për gjitha gjërat dhe njëkohësisht haje dhe ushqimin tradicional që të ofrohej nga shtëpia. Ishte fantastike. Ja më si ne fiks fare. Edhe ne kemi mikë pritjen, kështu si ata. Ishin shumë të dashur, shumë. Dhe aty mund të hash edhe Imam Bayaldi besoj? Patjetër. Bayaldin. Edhe Imam Bayaldi. Bayaldi se fare na Bayaldi. Po e kanë tradicionale. Ke zezë. Vdes për Imam Bayaldi. Po. Dgjoj, tani kur shkon dhe përfshihesh me familjen, përfshihesh besoj edhe me kulturën e tyre. Patjetër. Të tregojnë zakonet, të tregojnë informacione për traditat e tyre, për gjuhën, për ushqimet, për gjitha. Që është shumë e rëndësishme për ne shqiptarë sidomos, është televizori. Nuk jetojmë dot pa televizor. Ashtu. Telenovelat e tyre i shef dot me ta? Po nëse dëshiron ti, patjetër. Unë them që telenovelat e atyre i shohim më shumë ne se ata vetë. Në fakt, jo pa shkak ju bëra këtë lloj pyetje, sepse dua të flas në fakt edhe për një pjesë shumë të rëndësishme të Stambollit, që është pikërisht prodhimi i telenovelave turke, të cilat është një, s'dua ta quaj epidemi sepse është konotacion i keq, por është në fakt është përhapur fuqishëm në të gjithë botën, duke i bërë të famshëm turqit në Azi, në Europë, në Amerikën Jugore, besoni ose jo, në Orient dhe gjithsesi edhe në Afrikën e Veriut. Sepse në fakt ka qenë si një lloj angazhimi i vet politikës që të eksportonte, pra që të bënte eksportin e telenovelave një pjesë shumë të rëndësishme të industrisë së tyre, të fitimeve të tyre. Dhe tashmë në momentin që ne po flasim, Turqia ja ka kaluar edhe vet Brazilit dhe Meksikës për sa i përket eksportit të telenovelave, duke bërë vendi i dytë në botë për sa i përket eksportit të telenovelave pas Amerikës. Amerika sigurisht është e para për çdo gjë. Në fakt, po flasim për seri të cilat kanë qenë në vitin 1990 që prodhohen dhe ka një rekord prej 60 serish, do të flas seriale, jo seri si episode. Po pra. 60 seriale independent pavarur nga njëri tjetri prodhohen çdo vit. Dhe vetëm 50% e tyre ja arrin që t'ia dalë, që të zgjas më shumë se 13 seri. Kjo për shkak të konkurrencës së fuqishme, sepse është një industri goxha e mirë konsoliduar, eksportohet kryesisht në Ballkan dhe gjithandej nëpër botë, zakonisht është e përkthyer sigurisht me titra ose me dhe e dubluar. Po. Dhe mbi të gjitha ata e shfrytëzojnë këtë gjë, se pasi të gjithë shqiptarët pan diamant dhe dashuri, ikën gjithë pan shpinë asaj gocës atje dhe shikja foto pafund. Por duhet themi dhe një gjë që është bërë i famshëm dhe një aktor shqiptar atje, Nik Xhelilaj, i cili ka luajtur në seriale të turke. Një gjë që duhet thënë që është goxha për ndoshta për ne, e çuditshme, është që serit secili episod një seriali në Turqi varion nga 120 deri në 150 minuta. I plot. Por kur vin në Ballkan ose në vende të tjera kur eksportohen zakonisht janë të të prera. Po që zgjasi pak më shumë nga se. Dhe po të them 120 deri 150 pa reklama. Ishte reklama, ëh? Pa. Prandaj u shoh gjithmonë ritransmetimin, se s'ka reklama brenda. Është gjithmonë më mirë. Imagjino sa batuta mund t'i ketë thonë Daja e Zelit. Dhe ne nuk e kemi marrë vesh kur. Sa ligjërata, sa monolog, sa shprehje për jetën, sa do kishte ndryshuar jeta jonë nëse do kishim dëgjuar Dajën deri në fund. Sa postime do kishim bërë për Dajën, po të kishim poshtë në Facebook. Ecim përpara.
Lost in Istanbul, kapiten, Lost. Nga ne ka humbur vetëm Ermela. Sigurisht, kush tjetër. Që ta marrim vesh gjithë, domethënë ne dy të tjerë nuk u mbasim. Edhe po humba mos më kërkoni. Unë s'kisha kutumbja se isha te gota, kupton apo jo? Aty më lat, aty më gjetët. Unë i pash të muzet me hartë në dorë, nuk kam nga humbas. humbas. Intelektuale si ty, si mund ta linte. Unë isha në një muze kontemporan. Tani dëgjoj thotë kontemporania. Folëm dje që demek këto finlandezët e avancuar kishin vënë në krye një vajzë 30 kryeministre të re. Diçka 34 vjeç dhe kishin bërë kabinetin e tyre prej femra. Arritje për shqiptarët. Më thuaj të lutem. Se kemi një shqiptar. Kemi ndruar gjithë qeverinë? Jo, nuk dëgjoj. Jo. Nuk kemi në parajs akoma. Është një shkrimtare, shqiptare, e cila quhet Gjada Arbri. Në fakt e ka emrin Gjada i bie Arnauti. E cila është zgjidhur, u zgjidh nga laku ku ishte lidhur. Është zgjedhur kryeministre e Libanit pas tregjes nga posti i kryeministrit të mbarshëm. Kjo ka domethënë Libani ka pasur goxha protesta, revolucione, që kanë pasur situata të tyre politike sepse nuk merren me atë zonë andej. Dhe i hika i kur pas ka protesta. U ikërka ndryshe nga ç'ndodh ndodh në ndonjë vend tjetër të botës. Atje u ikërka dhe ikën dhe ja ka zënë vendin pikërisht pra një shqiptare. Ajo në fakt është një person me një biografi goxha të gjerë, e cila dekadat e fundit ka qenë e larguar, ka qenë në Kanada. Sigurisht. Dhe është pjesë e shkencëtare dhe drejtuese e mediave liberale në Universitetin e Albertas në Kanada. Bravo vajza. Një CV goxha të gjerë, le të themi. Me diploma tjetra. Ashtu dhe ajo bëhet pjesë e një grupimi liderash shqiptar që kanë ndritur në atë zonë të botës. Flastu për Pashkovasën, flastu për Mehmet Aliun, gjyshin e mbretit Farruk, i cili krijoi dhe Republikën e Re të Egjiptit. Me qira ke Egjipti. Një xhep. Ashtu. Kështu që le të themi se përveç Dua Lipës, Era Strefit, Rita Orës, Beberexhës, kemi plot, kapiteni dashur, kemi Ermonela Jaun, kemi Samir Pirgun, tani kemi vajzën, konkretisht kemi një shkencëtare që me sa kam unë informacion do futet në NASA. Shqiptare? Dashka? Nuk e di. Jemi rikthyer në Boeing 104.6, jemi me ne në Radio Travel dhe në Premium Channel. Ne kemi rrëmbyer pengun tonë për sot. Si gjithmonë. Dhe është pikërisht Edvin Mustafa, është aktor i teatrit të Metropolit. U vino mirëmëngjes, vino. Mirëmëngjes. Jam në trauma, jam i rëmbyer apo jo? Do të bësh kështu. Hyrë karakter tjetër direkt. Shikoj si i flasin shokët njëri tjetrit, rri Rimir. Se i kemi pas gjithmonë këto gjërat që e përsekutojnë gjithmonë, sidomos kur je mashkull edhe kur je drejt ose grua ose drejt. Vino ti sigurisht që vjen sot. I rëmbyer. Domethënë nuk vjen të morën. Se e rëmbyer. Ti vjen në profilin, në emrin, në funksionin, në ma jepi fjalë me ti, ndihmoj ti. Vjen si aktor, me pak fjalë. Po aktor është ai i zi. Ti sigurisht që nuk ke vetëm atë pozicion në teatrin Metropolit, apo jo? Mirë tha, i ziu, se tash i aktor. Se tani ka ardhur me thon i shkreti. Çfarë punë bën me nder aktor? Po, un kam një pozicion përgjegjës sektori artistik në teatrin Metropol prej një viti e diçka, se mbaj mend tamam ditën e saktë, po çon si ka. Se nuk e ke shënuar kur të rrit rroga. Se kështu funksionon e tjerë me. Ashtu matet pozicioni, sipas Ermelës matet gjithmonë pozicioni. Dhe pas herës son. Po. Para lekëve dhe pas lekëve. Okej, unë nuk e shënova sepse domethënë ti pret fundin e muajit që të dalë rroga dhe pastaj kur vjen fundi i muajit ti gëzohesh aq shumë sa ke harruar ditën të lokalin, nuk e filluar. Edhe kurrë. Tani përgjigje sektorit. Po rroga ime është apo? Jo. Çamo buri, nuk ka nevojë. Tashi konkretisht bën një përgjegjës artistik. Dhe ti po më thuaj pak më përpara sepse ne po pesni vinin në lidhje me Turqinë, ka qenë ndonjëherë, dhe ti po më thuaj që ke edhe përgjegjësi mbi vetë apo jo? Okej, sepse duhet të fiksojmë pak një moment, domethënë. Teatri Metropol. Ne tamam jemi qendra kulturore. Tirana, Teatri Metropol. Dhe kjo sqaron një gjë tjetër që ne kemi në bazën tonë, kemi edhe ansamblin Tirana. Që
Nëse e llogarisim me gjithë numrat që janë edhe part-time, valltar, muzikant, këngëtar, shkon rreth 44-45 individ. Wow. Aty te Metropoli? Po, dhe Metropoli vogël? Po, te Metropoli vogël. Po, njerëz shumë. Po. Dhe ata janë çuna goca, të zotërinj zonja shumë të respektuar dhe janë profesionist në atë që bëjnë. Përgjithsisht atyre ju bie bara, le të themi, 2 herë në vit nga 2 muaj shumë intensive. Shpëtuan këtë radhë për punën e tërmeteve, që ne haruam natën e bardh, i bëm 4, mos gaboja 5, po thjesht nuk i festuam, domethënë u tmerruam. Dhe ata janë mirë me tërmetet ande apo? Jo, unë jam shumë mirë. Thjesht mallkova ditën që isha martuar. Jo se jam i penduar që jam martuar, po thjesht kur je vetëm nuk e ke shumë problem këtë gjë, po kur çohesh në 4 të mëngjesit, shikon krevatin e gocës, ku është goca dhe ti e ke marr para një ore, e ke afër teje dhe nuk po e kupton ku e ke, aty pastaj thua, okay, pse? Pse? Sepse ajo gjë do më shumë, ndërsa për veten nuk si ti e të shkuar le ti të shkuar. Okej. Fundfare makina e ka frenat dhe punon dhe sponojnë. Ashtu bukur fort. Tani dëgjoj që hymë në kontekstin e kësaj, që ti bën me qofën. Ta mbaroj këtë punën e ansamblit se kjo është pak. Ta mbarosh se s'bën. Domethënë, ato çunat edhe gocat bëjnë një punë të jashtëzakonshme. Përveç se është një që shumë të rinj, domethënë e marrin si në formë tallse, domethënë këtë gjë, por realisht ata mbajnë akoma folkun ose ata artin që është burimor, ti nuk e mëson askund atë, ti thjesht o e përgatit veten të shkosh tek ajo gjë që për brezi që ne tani jemi është pak është e huaj, janë larg janë. Është si puna e rrymave muzikore, nëse në vitet 90 dëgjoj metal, tani dëgjon metal. Sa turp. Dëgjoj. Edhe ne vjen ka ndodhur që më përpara i kemi thënë tani muzikë popullore ansambël dhe prapë jemi rikthyer te traditat e zanavilla. Dëgjojnë trap tani më shumë si muzikë, është zhanër trap quhet po. Është mirë metal, për më mirë metal se sa trap. Po sigurisht. Okej, bukur. Ku kam qenë kur ka dalë kjo? Ishte teatër po punoj. Ti po punoj me ansamblin. Kanë qenë këto 2 mujorëshet intensiv vino, 100%, se ke pasur mendjen. Okej, mbase në rregull, okej. Në fakt kjo që Vini thotë reflektohet goxha dhe tek shfaqja për cilën Vini ka ardhur për të na folur në fakt, që t'i japi edhe pjesë, që t'i japim edhe një çik informacion njerëzve për kalendarin e 2010-s. E dhjetorit, nëse më fut 2000 dhe 10. Kam pirë dhe kafe, nuk është çuditshme. E fundit viti i ri. Dhe fillim viti i ri. Vin rikthehet përsëri ëndrrena dhe vere, po? Po, rikthehet përsëri. Dhe ajo një ndërmarrje goxha e madhe që përbëhet nga sa aktor? Është si përmarrje e zakonshme, janë 20 mos bëj në lapsus siç e ke zakon ti. Janë 22 aktorë, nëse përmbledhim edhe prapa vijën që janë shumë të rëndësishëm, që nga zonjat që merren me larjen e kurosjen e kostumeve, mos llogarisim pastaj njerëzit që kanë bërë kostumografin, që janë një pjesë shumë e rëndësishme e gjithë asaj që ndodh aty, po normalisht ne kemi një moto, le të themi aty brenda për brenda, një rregull të pashkruar që të gjithë vlejnë baraz për atë që bëjnë. Nuk ka rëndësi se çfarë ti po bën. Në rëndësi ka që të gjithë po bëjmë diçka dhe kjo është shumë e rëndësishme fryma e grupit. Absolutisht ka grindje, gjëra, janë normale, po ju ndjehej, domethënë për ne që vajtëm dhe pam shfaqjen, ndjehej gjithë atmosfera e mirë, ndjehej një punë e jashtëzakonshme, ndjehej një skuadër, një ansambël dhe ndjehej edhe ndërthurje e shumë elementeve, se do të thënë kishin muzikën, kishin kërcimet, kishin lojën. Të ndalemi tek fjala ansambl. Domethënë tek ai cast ka shumë aktor që janë pjesë e ansamblit, që janë valltar. Paçka se një pjesë e mirë e tyre janë të trajnuar në Universitetin e Arteve, se them dot, se si më duket. Te Akademia e Arteve, që janë tek dega e koreografisë, janë çuna dhe goca të jashtëzakonshëm, të mrekullueshëm, që nuk i thonë jo punës, nuk din të mërziten, ose edhe nëse mërziten nuk e thonë, mbase mërziten vetëm. Ajo që reflektojnë është shumë e rëndësishme. Nuk e di, ju e keni parë shfaqjen dhe nëse përjashtojmë Jonkën që mund të njohë disa, pyesiminën. Nëse nuk i thua që ai çuni që po bën atë gjën aty është valltar, ina do më thotë ja, s'ka mundësi.
Në fakt, Jo, kjo nuk ndjehej. Nuk ndjehej dhe ishte këtë po ishte një lidhje shumë e butë dhe shumë natyrale midis lojës, kërcimeve, muzikës, të gjitha elementeve. Janë futur aq natyrshëm në atë gjë sa shpeshherë ne që jemi aktorë me diplomë. kemi diplomë pra. Jeni kështu apo po të marrë punën? Jo, ajo s'fare, po që mbase dikush tjetër mund jetë ashtu, po aty s'besoj. Por që ndihesh pak wow, thua, pse kam investuar 4 vjet unë. Kishim bërë shkollë baleti, por dhe kishim dalë aktor në fund fare. Të paktën kishim pasur dhe një trup të mirë. Mbi të gjitha. Jo për trupin se kam zili, jam okay. Dëgjoj Bini, që të bëjmë një përmbledhje se pastaj do kemi muzikë. Thashë një herë dje, këngën nuk do e këndosh ti, do e këndoj, do e vën çuna, nuk do e këndosh ti. Tani, një përmbledhje të shkurtër fare ç'është ëndra e një natë vere. Për ata që nuk e kanë idenë Shakespeare-it, për ata që nuk e kanë idenë teatrit, çfarë ndodh te kjo komedi? Se ata që ndjekin e din shumë mirë, se shumë e famshëm si. Dhe siç I them unë shpesh sinopsin. Sinopsin, okay. Këtu më ka ngushtë tash, po të merremi me këto gjëra. Unë kam paginat këto gjërat, jo sinopsin. Po ta themi kështu. Ëndra e natë vere, domethënë nuk është se ka shumë për të folur, për t'i bërë elozhe, e kam fjalën, e ka shkruar Shakespeare-i. Shkurtimisht, është një histori, është një komedi mbi dashuri. Unë po them vetëm kaq, domethënë, çfarë që ju e dini, po e themi për tjerët, çfarë ndodh në Shakespeare. Kur kemi tragjedi, vdesin të gjithë. Okej. Kur kemi komedi, duhen të gjithë. Martohen të gjithë. Ka Do të ca shkutime dhe martohen. Sigurisht, gjithmonë. Por e bukura ose interesantja e kësaj komedie është që në qendër të vëmendjes, domethënë ai ka format e dashurisë. Ashtu. Në thelb është dashuria, por forma e dashurisë. Okay. Si vjen? Si shtyhen polet e magnetit, si afrohen, pastaj si kërkojnë edhe falje midis njëri tjetrit. Le të themi pak rëndësi ka shtresa sociale ekonomike e kohës që është, por në fund tek dashuria domethënë dorëzohen të gjithë dhe thonë më falje edhe pse shpeshherë nuk duan ta pranojnë. Në çfarë date riktheheni tani dhe çfarë datesh do jenë dhe domethënë deri kur do jepet? Ne rikthehemi këtë të premtes sepse ne kemi edhe një djalë të mrekullueshëm aty në teatr që quhet. Jo, s'do më thosh ashtu, më thosh pse. Unë ta them kur dua unë. Po mirë mos. Amore. Po më lëro të vër këngën, Okej, vëre këngën edhe kthehemi me Roer Tosh. Për datat, për roertin dhe për të gjithë çka e pason. Çuna të kullës që janë mrekullueshëm na ndjekin na shoqërojnë me një këngë dhe pastaj rikthehemi të për të folur për datat, se kur do të jepet ëndrën edhe vere, sigurisht do të flasim për roertin. Çfarë ka bërë të vini në Turqi? Sigurisht desh në Dolina Mondial.